çon në atmosferë festive të gjithë shqiptarët e Londrës. Luis Eli krijon një dyshe fantastike me Fatmira Breçanin, ikonën e muzikës shqiptare. Ai e quan dhe vetë dhe me sa duket kënaqet shumë në koncertet që ka realizuar me të, ku duket që atmosfera është mjaft e bukur dhe të gjithë personat që janë të pranishëm janë duke kërcyer në titëngujt e muzikës Fatmirës edhe Luis Elit.